Mos më thush pasaj më bëne dallaveren, po them Smarti ka kamje, jo se ka kamje, hecën, po kërcet kur merr 2-3, po gip, gip. Dhe motori ka bërë shumë kilometra dhe do ndrurë. Po ça që ka i mbaruar burr. Tani po ça me thënë unë bishe, ça Smarti do të t'jap bravo. Ta bër fut fare. Po bishe, është bë mos tani këto i ka. Kamja bë gip gip. Po dhe motori ka ca gjëra me filtra. Kur do të biva jo më farfalla ka rimpill që ato gjëra. Nuk është se do të ndru motori, po do ca rregullime mren, nja 5000 lekë mren i dorë. A burra, të marr një të ri aty, ha, 3000 euro bëjnë ata 2010, 2011. Unë e kam 2012-ës. Po miro, s'ka rëndësi, po ti e ke për fushë, o vlla. Ti e ke fushë. Ka dhe goma të zirë. I ka fushë. Edhe me gomë ka problem, ha? Jo, jo, gomat i ka fushë, jo, jo se ka problem. I ka dalë pak tela. E, auto luku, o zio, atë një auto luku, thot, e kam... Merr vesh, jo, Willy! 12 3500 euro ja u lej unë, thot, një të mirë të ri fare. Cilit vit? 2012. O zio, ej, e di ça menimi kam unë për ty vllai. Të marrësh një CLS banane bish. Rria të shi banane du smartin o vlla. Leri la banane. Ma ti, o zio, ora ti marrim një BMW. Në po seria 4. Jo, auto deni ku je. A t'ja marrim o zio. Auto Alivari, se deni. A ti marrim një CLS banane. O shok leri CLS smartin o vlla. Ai mori o dak. O o kozak, gjojni ku njëri. Një një smarti 2010-ës, 3000. Ti çfarë thot Daka? 400 euro i ka nga mua thot. Pronari Okej, respekte Daka. Okej, faleminderit për Daka. O vlla, Okej, hajde bëjmë kështu. Ah, 700 nga nga unë, ku a Daka? Këtu orë. 400 nga aty, 1600 Nderimi. 3500 e ka i shoku em shtu më ka, me se ka tri kinezi e ka o këzat. Po? Okej. Ka bom kinezi, rë. Ah, kam ecur unë, ta ecë çdo ditë me qatë smart. Ah, hmm? bravo. A të vetë ta marr. Pra, merja qat, qat kinez. A të vetë ta marr. Se eci unë, eci unë për Tiranë, rob shtëpi dal unë me ta. Po pra, po. A të vetë ta marr, a kozi. O zio, po më duket. Po data. Më duket se e ka ecë. Sot çfarë të shkruajt jam? Ja shive ashtu fol zio. Ha. Ha kozi, shive me me prova zio, a shok. Por. A të vit, e ta marrë Nisu, nisu nesër për Kamëz, vllai. Hajde në Kamëz nesër, merë. Po zoti vici jo. Iku smarti. Ja u shto zoti, bravo që ja. Do vi ta marr nesër. 500 do vendosi kozi, thot Daka. O vlla, tani do vendosi. 500 do vendosi kozi. O vlla, un, o zio, tani mos ik nga muhabeti. Ore Daka, o ti djalë, Daka, a tha se do i fend, do i fusa ajo. 400, po, po. për djalë zotni ata. Po, po, i futër. Bra. Po më njoh edhe unë ata. O zio, a po me fol një fjalë? Ha. Hajt me një qatë vetur, qatina, qatina kinezit, me një ip një këtina nikit. O zio, po tani ej, un un them të kishim heq këtë smartin tim, unë kisha bërë dhe më Po çfarë thua ti e ke të prishur o vlla, ti me shoku i Zios. Nuk po është. Edhe 500 kozi se është bablok. Thot. Jo, jo, jepi ti, jemi në rregull. A më kosi nuk u bëra. Tani gjok këtu o bishe. O Zio, muhabeti ishte që të shisja unë makinën time. Po lere më burr se makina jote është prishur, lere. O Zio, se ti je ti je po, tamam. Po, A të vete ta marr tek shoku jot në Kamëz. O Nderim, a je gati m'ja çu kinezit 1600? Po Nderim, o pos, po pa plok. Po të pyesim Nderimin. Okej, pyesim Nderimin. Të shku, Unë jam gati, qa llafin që e thash unë e marr. Okej, ja presim Nderim. Ça thot Nderimi? Po tha jo, jo, po tha po, ika e mora, nesër. O zio, unë them ti marrim një CLS këtij të burr, nuk është këtë smart. Nderimi normal që i nisën burra tallkarin ti. Ha të lumtë. O zio, un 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 jam për një CLS banane. Po nderimi. A tha a tha po vlla. Pranone be llafin. Prit. Se di ka hik Nderimi rët. O Nderim, po ik o vllai. E, e, vari kari ngeli pa smart këtë zio. Po jo mor vlla pa smart, por o kozi, do ta marr te shoku i Zios unë. Do japësh lek ti Daka dhe Ziua dhe Nderimi. Po Aurelia. Hajde qifsha rob. Po jap 200 euro, Zio. Po Zio, po këtë muhabet ka këmë Zio, çdo 3-4 muaj do me makinë të re. Po çfarë ke mor ti mor vlla, Ziua mor ta ajo. Po Zio, çdo 3 muaj këtë muhabet ky do me ndru makinë do blok. Po 3 muaj prap ka me të thënë. E, unë me këtë kam me me Ziun e kam. Unë mendoj o Zio që është mirë me atë smartin që është se do të hypi vetja në qef. Edhe do Po bëja rri, o tanki. shok, e, do vesh 500 Atë gjënë. Janë 500 euro burr, tash, mos u bësh. O zio, unë them, për, për mendimin tim ta lë me atë që është se do të hypi vetja në qef. Kaq Po dhe jo, me po thënë. zotin, unë unë ja u di për nder gjithmonë ajo që më bën ndere, siç ma bën. Unë them më mirë ta lë me këtë që është edhe ca Jo, jo, këto. rri pushoti, pse të ma lëmë ata? Pse? Pushoti. Pusho. si mendon. Jo, jo. Ziva do ma ziva dhe nderimi do ma blej. E ti s'blej gjë, po lere ti. Kështu sa inat ka Kozaku. Ha Kozak drejti, Kozak drejti. Po ti pre me e bleve smartin, o pis. O, po ma blevi, ma blevi shoku. Po pra po po kam, më gjovi po. mua i. Jo, jo, Po ma shaka bleu- me ty e ta bleu. Jo, jo, ma, menaxheri është janë nga Pogradici, pra Po e shoku- njohun kush është menaxheri, e por e njeh. Ja erdhi nderimi. O nderim. Po O nderim, vlla, kalon unë po ti të nga them, Ziu, apo ti pa vërtet mundësi? jepi lekët, po do do e marrësh Prit në pak, qafë o, vllai, për Kozak, zotin. Mos fol o shok, mos fol. Erdhi nderimi. Prit e ko. Kalo pak te nga Ziu apo pa te mundësi. O nderim, për zotin ke për ta marrë në qafë, mos më thush pastaj. Jo, për zotin s'ka për Maria. të marrë në qafë. Çfarë ke ti mor shok? Pse pse xhelozon mër vlla? Pse të xhelozon? Rri mër aty mër burrë dhe. Ke për ta marrë në qafë o zemra, për zotin. Jo mër se se mua më njohin kush jam, më merr njëri në qafë mua, pa merak. A Ziu, a erdhi nderimi aty? O, ndërim, e maroj unë atë porosi, vesh thuj poti. Ka problemin që e ka të blloku me kështu se e di se e ka të blloku. Do hypin Paguaj portën do të njoni. Po zio, rob të shtëpisë. Është i prilli sot o Nik. Po jo, mo. Ka lidhje që është një prill, ose s- për një prill janë për ju, jo për ne që bëjmë muhabet se. Bra. Ai një prilli sot. e. Një prill o vlla, po jo për ne të shkret. Ai një prilli Jo, sot. e. Le një prillin o vlla. Ka iki prilli, ka iki prilli. O zio, unë them ti marrim në një Golf 7 për të rrisi Po bobë. rri mor vlla, nuk du golf smart o shok, smart. Çfarë do thot nderimi? A foli nderimi o ti? Nderimi thot është një prilli, jo budalla, thot po i. Nuk po nderimi, jo, se nderimi është pa blok. Sa është kështu, vlla, është pa blok ai. Po s'ke patenti, e ke Po, falso. ti, po, ku E, janë a ke patenti ma? Ke unë fa, po si s'kam patent Po unë, jo, o, është, po s'ka mundësi. Pse jo zio, rob ta marrin patent, ta që janë të shkurtëra. Po si s'marrin patent neve o vlla, se ne makina me mend ngahet. Ngahet me trup, po duhet të kozat. Marte, Jo, thot i shoku, Po s'kan ti o, shans çfarë të patent. vlla, Se po të shqetësoj edhe ty o gjë. Tha po jo. Është me patent falso kjo zio, ka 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 më na marrë në qafë. Po rri mor. Kalo pak te nga Ziu apo pa te mundësi. Po nderim, për zotin ke për ta marrë në qafë, mos më thush pastaj. Jo, për zotin s'ka për Maria. të marrë në qafë. Çfarë ke ti mor shok? Pse pse xhelozon mër vlla? Pse të xhelozon? Rri mor aty mor burrë dhe. Ke për ta marrë në qafë o zemra, për zotin. Jo, mër se se mua më njohin kush jam, më merr njëri në qafë mua, pa merak. A Ziu, a erdhi nderimi aty? o, ndërim, e maroj unë atë porosi, vesh thuj poti.